Edhe një tjetër sezon turistik, policia e shtetit po vjen të patrullojë në disa prej akseve të rëndësishme kombëtare me patrullat homologe të shteteve fqinje. Rruga e kombit është një prej tyre, ku në bashkëpunim me policinë rrugore të Kosovës monitorohet lëvizja automjeteve me qëllim shmangin e trafikut dhe shkeljeve të rregullave të qarkullimit. Është pothuajse tre fishi i automjeteve që kanë ardhur në qarkun e Lezhës. Fluks ka të shtuar në të gjitha drejtimet. Deri tani nuk kemi pasur ankesa. Një ndër detyrat kryesore që i kemi dhënë punonjësve të policisë në instruktazh për fshi dhe kolekt të Kosovës ka qenë komunikimi me etik. Nuk kemi pasur gjobën qëllim, kemi pasur rrjedhjen e trafikut dhe parandalimin e aksidenteve rrugore. Ky bashkëpunim ka sjellë më shumë prezencë policore në rrugët tona, ka prodhuar më shumë siguri dhe ndjenjë përgjegjësie tek drejtuesit e automjeteve. Kolegë nga Kosova kanë sjellë eksperiencën e tyre këtu, normalisht kanë marrë dhe eksperiencën e policisë shqiptare. Janë të domosdoshëm në komunikimet që ne bëjmë edhe dhe janë si thosh një lloj katalizatori në marrëdhëniet midis drejtuesve të mjeteve nga Kosova dhe punësve të policisë shqiptare. Janë të pajisur të kompletuar me të gjithë mjetet e nevojshme për punë, siç kanë ardhur nga Kosova, edhe në të ardhmen. Ky bashkëpunim të paktën deri nga gjysma e shtatorit, kur është fluksi i shtuar, mendoj që duhet të jetë i vështirë. Rruga e kombit është një prej akseve më të frekuentuara për shkak të lëvizjes së shtetasve kosovar në drejtim të Shqipërisë për pushimet verore, por edhe anasjelltas.